po duhet t'ju bëj dy pyetje për të ardhmen, që lidhen qoftë me çështjen e inkineratorëve, qoftë me çështjen e kësaj mënyrës së taksimit të profesioneve të lira. Pra, po ja jap mundësinë që të shkëlqeni dhe si propozuese. Si do ta zgjidhni ju, sepse çështjen e trajtimit të mbetjes, sepse e majta tha që në kushtet e emergjencës ne zgjodëm këtë rrugë, kjo na duk më e mira, me siguri unë jam bindur që ka rrugë më të mira. Ato tha na duk më e lira, ato na duk më e lira. Pra, ju si do ta zgjidhni? Dhe e dyta, ju jeni parti e djathtë, atëherë si do të veproni ndaj kësaj shtrese, cila do të ishte mënyra e taksimit të kësaj shtrese në kuadrin e taksimit të përgjithshëm. Efekti ishte taksa shtresë. Tani dy gjëra. Jo, dy gjëra. Së pari një për menaxhimin e mbetjeve. Qeveria me të vërtetë thotë që zgjodhëm këtë mënyrë se na u duk më efikase se kishte një emergjencë me radhë, ndërkohë që vetë është duke vazhduar duke ndërmarrë veprime për lëndfillet rajonale, që është dhe mënyra më e preferuar sipas legjislacionit bashkimit evropian. Italia ka vetëm incinerimin dhe e dim problemet se si është lidhur mafia e plerave në Itali me të gjitha aktivitetet kriminale, asnjë vend tjetër i bashkimit evropian nuk e ka incinerimin. Unë e thash pak më përpara, në kushtet kur këto janë fakt, qeveria duhet kishte bërë çdo gjë që të hiqte nga duart e atyre që e kanë, sepse akoma e kanë ato, se gjithë kompaninë nën kontraktore të tyre janë, dhe t'i çonte në administrim qeveritar, bashkiak, për t'i vendosur ato në efektivitet. Sepse këto para janë shpenzuar. Si dhe kalimtare, po më po them, ndërkohë që si strategji dhe vizion, unë mendoj që menaxhimi i mbetjeve duhet të jetë me lëndfillet rajonale, duhet të jetë me diferencimin në burim dhe duhet të jetë me atë drejtim që ne morëm me mbështetjen dhe asistencën gjermane, që është duke vazhduar pjesërisht sepse kemi kaluar në parlament dy projekte të tjera, pra qeveria nuk është se ka hequr dorë nga e para. E ka vazhduar atë strategji, po ka ndërkohë i doli kjo rrugës, kjo afera rrugës dhe u mor me këtë. Përsa i përket profesioneve të lira, unë mendoj e kam thënë disa herë që nuk ka shtet pa taksa. Edhe do jetë abuzive që unë t'i them qeverisë që t'i mbaj me taksa zero këto. Sepse po t'ishin vetë në qeverisë nuk do i mbani me taksa zero. Siç edhe nuk i keni mbajtur. Dhe nuk i kemi mbajtur dhe është e kohë që të them hiqi taksat këtu, rrit shpenzimet atje, hiqi edhe këto taksat e tjera për këto kategori të tjera të bizneset, po mendoj që duhet të ketë një sistem të drejtë që duhet të prevalojë së pari taksa e shesht, që është një politikë që unë e besoj, sepse nxit formalitetin. Dhe ne në momentin që ne jemi, kemi nevojë që të nxisim formalitetin me disa diferencime për sa i përket profesioneve të cilët kanë një risk si përmarrës të tillë, sepse këto janë shoqëri me përgjegjësi jo të kufizuar, janë shoqëri me përgjegjësi të palimituar, që do të thotë që nesër aty rrezikohet edhe shtëpia dhe nuk mund tatohet ai më shumë se unë që marr një pagë dhe nuk kam asnjë risk që më përfundon këtu ke paga. Dhe diferencimi për këtë lloj profesioni është sigurisht që bëhet shumë thjesht pa e prishur sistemin. Mendoj që ka ardhur koha që neve të ndërtojmë një kod fiskal. Çfarë nuk kuptoj për këtë? Që vjen sot një qeveri dhe ndryshon qeveria nesër dhe pastaj vjen pas dy vitesh dhe ndryshon legjislacionin. Ose ndryshon ministri i financave, ndryshon dhe ndryshon taksën ose vjen një kompani që do marrë një favor fiskal dhe ndryshojnë. Çfarë ndodh sot në Gjermani? Ka një kod fiskal si kodi penal. Pra është një gjë që apo jo, një legjislacion themeli i legjislacionit fiskal që do të thotë. Jo, do konsensus elektoral apo jo? Patjetër, nuk do këtë luftën e egër me Molotova me. Ma le që ta përfundoj, vetëm këtë ide. Çfarë ndodh sot në Gjermani? Dëgjon sot në Gjermani që kush vjen forcë politike të thotë që do ndryshoj politikën e taksave nga fillimi në fund, në Amerikë ka ndodhur, por në vendet evropiane përgjithsisht politika e taksave për punën, për fitimin është stabil. Sigurisht që ato lëvizin me element sigurime shoqërore, shëndetësore, me përfitimet, lëvizin me element të vegjël. Po ka një marsh kufizuar, ka një politikë taksash që krijon edhe stabilitet për edhe për investitorët e huaj dhe për bizneset e reja, sepse kështu ndërtohet shteti dhe ka ardhur koha që një kod fiskal me disa parime bazë për biznesin duhet patjetër të zhvillohej, sigurisht me dakordsi të dy palëve politike.